dhunimi i rendit kushtetus, rënja e rendit kushtetus do të thotë që vendi është në xhungël. Që nuk ka më dallim midis policit dhe banditit, midis kryeministrit dhe kriminalit dhe anasjelltas. Ka 4 javë që majoranca refuzon zbatimin e vendimit gjykatës kushtetuese. Në mënyrë të përsëritur për 2 vite cënon rendin kushtetus. Në mënyrë të hapur cënon marrëveshjen politike, dhunon marrëveshjen politike 24 dhjetorit 2014. Gjithçka që ndodh sot anë mban Shqipëri, kjo krizë ekonomike, ky recesion, për cilin për turp nuk flet askush, kur në fakt është ulur këmbëkryq gjithë vatrat e shqiptarëve dhe në shifrat e vërteta të bilancit të shtetit, është efekti drejtpërdrejt i politikës xhunglës. Opozita do të insistojë në kalimin e amendamentit ton, i cili përmbush kushtin e marrëveshjes 24 dhjetorit. Ne do të shkojmë deri në fund kësaj betaje, në kushtet kur rendi kushtetues është dhunuar, në kushtet kur ky dhunim bëhet për të mbrojtur dy personat akuzuar për korrupsion. Majoranca është e vetë diskredituar, Edi Rama është i vetë diskredituar si avokat i korrupsionit, si avokat i krimit, dhe sigurisht duhet zgjedh, o avokat i krimit, avokat i korrupsionit, ose reformatori i drejtësisë.